Ordja e verës po festohet edhe këtë vit. Festivali Erdhëzeti të dielën do e festoj ikjen e dimrit me muzikë për ditët e nxehta që do vinë. Pikrisht për këtë festival do të flasim sonte në pjesën e parë në ndryshimin e natës. Kur e kryen punën edhe isha njerëzit u knasin, është lezet i madh edhe bazë të standardeve të festivaleve, i nxen rahat gjatë 2000 njerëz. Kurse pjesa e dytë i rezervohet këngëtarit Yll Limani, i cili së fundmi ka lansuar projektin Ska Dashni me Ramadan Krasniqin. Ylli do shpalohet shumë të pathëna edhe nga jeta e tij personale. A është në lidhje, a planifikon karrierën ndërkombëtare? Nga kush inspirohet? Me pas çatjetën që ti përpret si këngëtar, ti dëshmia gjet pak atë dozën publikut. Por nuk do mungojnë edhe pyetjet provokative nga Dini. Flirtoj me fanset e mia. Na ndiqni sonte në fillim nga ora 22, nën me Laudena Mitën.